Përshëndetje, sot do t'hap një nga pakot më të mëdha që më ka ardhur ndonjëherë në jetën time dhe është një pako nga Kosova. Kështu që le të shohim se çfarë ka brenda. Unë pak a shumë e kam tezë çfarë ka, por nuk e kam parë që të shoh se si ka dalë rezultati përfundimtar, se si të duket çdo gjë. Tani unë nuk e ngrej dot pakon që t'ju tregoj se sa e madhe është, por më besoni është shumë e madhe. Ndaj do t'i nxjerr një nga një edhe të shohim së bashku setin e personalizuar i cili më ka ardhur nga bebushen shop, të cilat i falenderoj pafund. Shumë faleminderit për gjithë lodhjen tuaj për të personalizuar setin për bebushen time Estel. Edhe ndërkohë që shikoni, sfondi është ndryshe sepse më në fund jam shpërngulur. Edhe për këtë arsye këto ditë unë nuk kam mundur dot që të postoj, sepse kemi qenë shumë rëmuj edhe plus lodhja shtatzanis ka bërë të vetën, por tani le të vazhdojmë. Kemi shumë për të treguar. Po shoh që të gjitha pas kanë flutura pa fund, edhe duken me të vërtet shumë bukur. Ua, nuk më besohet kur i shoh. Jam në mesin e muajit të nëntë edhe unë akoma nuk i kam bërë gjërat gati, kështu që nuk kam shumë kohë dhe duhet të nxitoj. Por këto këpucët me të vërtet që unë kanë shumë bukura, edhe e sigurt është që ky seti do të vi me mua në maternitet dhe do jetë seti i parë që Estel do të veshi. Se të bukura, të gjitha gjëra me flutura. Kjo është bluza. Ua, nuk më besohet kur i shoh. Kur shoh për masat, të më thënë që ky bebi është brenda ke barku. Është e pabesueshme. O zot, ka dalë shumë bukur. Ua, se si, nuk e di se si më duket kur shoh emrin e vajzës që është qëndisur. Nuk është se jam shumë kërkuese në momentin kur dëshirojnë më sjellin diçka, edhe gjithmonë i them, ok, bëje si të duket ty më mirë, mos më pyet, bëje si të pëlqen ty. Edhe jam e sigurt që gjithmonë në raste të tilla rezultati del maksimal. Edhe pecetën e kemi të qëndisur. Dorisat, facat vogla. Këtu në fund ku vetëm dy gishta. Wow. Ky është kapuçi. E po u vendos. Ky do jetë seti i parë që vajza do të veshë dhe unë do ta marr me vete në maternitet, gushoja. Imagjino tani një marin të vogël këtu brenda. Ua, vajza që kanë shumë bukura, po më pëlqejnë shumë. Ndërkohë këtu kemi badin e vogël. Ua, edhe nga mbrapa është kaq bukur me fluturën. Nga të gjitha setet që kam marrë deri tani, përfundimisht ky është i preferuari. Vetëm duke menduar se sa kohë është dashur për ta përgatitur. Këtu është mbulesa. Çfarë kemi këtu? Atëherë çarçaf për pjesën e dyshekut. Unë akoma nuk e kam montuar krevatin njëherë sepse jam bërë pak supersticioze edhe dua mbasi të lind ta montoj krevatin, kështu që kur ta kem montuar krevatin, atëherë do ju tregoj edhe pjesën e çarçafëve sepse ka akoma. Ua. Këtu kemi dy shapka të tjera në momentin që do lahet, që janë kështu si peshqir. Ua, sa të lezetshme. Te këto nuk do më kishte shkuar mendja kurrë në fakt. Kur ka lindur Erkës para 9 vitesh nuk është se ka pas kaq shumë gjëra të bukura. Por tashi, domethënë, në këtë periudhë, pse jo mos të bësh kalamaj? Sepse janë shumë bukura të gjitha gjërat e bebave, e sidomos gjërat e gocave, po këto që nuk kanë super të lezetshme. O zot, i vogël. Imagjino leporushen tani të mbështillet me këto, me i bukur akoma, peshqiri. Pëlqen jashtë mase shumë ky set. Edhe ndërkohë këtë video do jenë duke shijuar sidomos tezet e mia
mami im që janë gjitha larg, edhe donin të shikonin, edhe unë që i thoja jo, prit, të ta tregoj kur ta hap për video. Tani nuk e di si quhet kjo, tip krevati, por që futet baby këtu brenda, edhe ngjyra po më pëlqen jashtë mase, por më duket ndonjëherë shqipja jon kaq e varfër për të përshkruar gjërat e bukura sa s'di ç't'ju them. Mrekulli. E kur vajza të rritet, e sigurt që unë do t'ja ruaj kujtim të gjitha këto. Një mbules, si tip organi të vogël, që do të mbulohet, edhe të dali fiks, si një princeshe vogël. Edhe kjo fjongo këtu shumë e bukur. Jastikët e krevatit, edhe për krevatin ngjyra është roz, më e lehtë. Tani mezi po pres ta shoh të montuar krevatin bashkë me këto. O sa foto të bukura do kemi ne aty. Ndërkohë kemi shumë fjongo të tilla. Wow, kjo ka dalë fantastike. Fantastike, fiks, domethënë. Siç e kam përshkruar, diçka të thjeshtë, por edhe shumë të lezetshme dhe shumë të bukur. Edhe është me të vërtet shumë bukur, më pëlqen shumë qëndisja e këtu. Wow, ka dalë super. Edhe fjongot. Kemi edhe 2 jastik të tillë. Atëherë një duhet vendoset në fund, edhe një duhet vendoset në fillim. Çdo detaj është i punuar kaq bukur, çdo gjë është perfekte. Perfekte. Edhe pjesa e dantellës e bën akoma edhe më bukur. Tu kemi jastikun e vogël të krevatit, që përsëri është me shkronjën e. Të gjitha janë me zinxhir, kështu që të gjitha mund të lahen shumë lehtë. Por kjo shkronja e qëndisur me gold duket wow. Këtë jam pak e emocionuar tani se si po ndihem. Ky është i organi, edhe është përsëri me emrin Estel. Dhe kjo pjesa këtu e bën shumë bukur. I keni qarë, përfundimisht ju lumshin duart. Këdi çdo gjë është fantastike, nuk kam fjalë, nuk kam çfarë të them. Tu kemi pjesën e tylit, përsëri me këtë dantellën. Edhe pjesa këtu besoj do vendoset tek ajo rrumbullakja. Edhe do të qëndroj kështu. Kjo duket tamam si vello. Imagjino tani mua me një vello kështu. Si su martova kështu, që të më thënë të bëhesh anuse. Më shkon shumë vello. Edhe duket tamam si e tillë. Është goxha e madhe. Duket fantastike. Më pëlqen shumë faleminderit me gjithë zemër për gjithë punën që keni bërë, për gjithë orët që keni harxuar duke u marrë me setin e personalizuar të vajzës. Jam shumë e kënaqur për setin, për gjërat e para që do merrja, I kisha pak me merak sepse doja gjëra që t'ishin deri diku edhe të bukura, edhe të thjeshta, edhe që nuk të lodhin shumë syrin. Edhe shoh që çdo gjë, gjithë kombinimi, çdo gjë që keni bërë është perfekt. Edhe kemi qelluar tamam në shenjë, por sidomos qëndisja e shkronjës e me këtë shkrimin kështu. Më pëlqej ka shumë. Të zgjaritje, keni tregu. Po këtë pëlqen. Po, ja shef edhe këto jastikun. Do të fusim dhe ty aty kravat flesh me motrën. Do futesh aty që ta vësh në gjumë. Ku futem unë jam 25. Ti ka rujt mami edhe ty. Shumë bukur. E dini që pavarësisht se unë punoj me rrjetet sociale, por njerëz nuk është ashtu siç e mendoni, nuk është se kaloj shumë kohë në rrjetet sociale dhe kam kohë të shoh shumë gjëra. Por e kisha humbur këtë pjesën, nuk kisha parë që bëni sete me shapka të tilla për bebe të vogla. Dhe Antila, zemra ime, do të bësh gati për të bërë disa sete me foto. Edhe uroj që mbas lindjes ta marr veten sa më shpejt, që t'i shfrytëzojmë ditët për të bërë foto, për të bërë video të bukura. Tani mezi po pres që t'i fus në valigje dhe t'i kem gati aty sepse nuk I dihet njerëz. Nga momenti në moment mund të vi bebushja. Prandaj s'kam më kohë për të humbur, në fakt gjysmën e valigjes unë kam bërë gati, por kisha akoma gjëra të tjera për të bërë,
sidomos setin e parë që do vishte, e doja se s'bën që të ishte ky, do me thënë personalizuari, prandaj tani duhet i futem punës që të mbush tamam valigjen edhe me gjërat që më mungonin. Edhe t'ju tregoj në një video tjetër se çfarë do të marr unë për në maternitet edhe se çfarë do të marr për bebushen. Kështu që do të shihemi me video të tjera, mbi të gjitha edhe me shtëpinë, sepse më keni pyetur si po shkojmë me punimet. Ndërkohë ne nuk kemi mbaruar akoma me punimet. Kemi edhe pak gjëra për të bërë. Por disa gjëra mund t'i lëmë edhe mbas lindjes që t'i marrin pak me tërëzi, sepse edhe unë u lodha shumë këtë periudhë. Dhe një falënderim shumë të madh për Baby Buna Shop. Shumë faleminderit. Ju lumshin duar, çdo gjë është perfekte, se më keni pyetur në mesazhe. Marina na thuaj nëse diçka s'të pëlqen, mund ta ndrojmë ose është çdo gjë super perfekte, nuk ke as çfarë i shton dhe as çfarë i heq. Çdo gjë ka dalë fantastike, jam 1000% e kënaqur. Është me të vërtet një punë fantastike, kështu që vërtet është për t'u vlerësuar. Jam e bindur që shumë mama që kanë porositur setet e bebushave të kju kanë ngelur të kënaqura edhe me të vërtet uroni momente lumturie, thjesht duke i parë, imagjinoni tani në momentin kur ja vesh bebit, se çfarë kënaqësie është. Edhe unë mezi po e pres atë moment. Kështu që do të shihemi tek videoja tjetër. Shumë puthje dhe një super përqafim të madh virtual, ju kam shumë gjan, edhe shumë faleminderit të gjithëve që më keni shkruar, të gjitha bizneset që këtë periudhë më kanë bërë dhurata për bebushen, sepse edhe për mua tani le të tregojmë të sinqert, është goxha lehtësi, edhe është një kënaqësi shumë e madhe. Me gjitha kur i hap të dhuratat e bukura, është tamam sikur të përjetosh atë fund vitin, sepse ne shqiptarët zakonisht në fund vit edhe për ditëlindje jemi mësuar të marrim dhurata, por kështu është njësoj sikur ta përjetosh çdo ditë atë fund vitin ose ditëlindje. Shumë faleminderit, shihemi përsëri.